Jemi sërish në transmitimin tonë të drejt për drejt. Mishë dashur, është momenti më njëherë për të kaluar linjën kësaj here te Genta. Unë dua ta përshëndes edhe për të na ofruar një minutazh interesant sikurse bën çdo herë. Genta, faleminderit Stella. Të kam të rezatuar, më vjen mirë, dua të ta lë kohën më njëherë në dispozicion që ta shfrytëzosh. Faleminderit, faleminderit. Përshëndetje me kështu edhe me gjithë miqtan. Sot do të flasim për një nga evenimentet kulturore shumë të rëndësishme të Tiranës, në nder të 19 vjetorit të një figure shumë të shquar të artit dhe muzikës shqiptare, Mentor Xhemalit. Mbesa e tij ka sigurisht ka menduar që me atë koncerti Tinguj zemre ta rigjallëroi dhe një herë gjithë veprën e tij kaq të plotë dhe mrekullueshme si një pasuri kombëtare, duhet thënë tashmë. Kam kënaqësinë të kem të ftuar zonjushën Shamsa Gega Xhemali, e cila është mezzosoprane për më tepër. Mirëserdhe. Mirëserveta, ju falenderoj shumë. Kënaqësi shumë edhe për ne. Më thuaj pak si të lindi pikërisht ideja për ta festuar le të themi 19 vjetorin e gjyshit me anë të një koncerti. Doje sigurisht të jep një frym tjetër gjithë krijimtarisë së tij, ta rigjallëroj edhe një herë. Sigurisht, kjo është ajo që doja të cilja, së bashku me dirigjentën e mirënjohur, artistën e merituar Suzana Turku Kashara, gjej fjalën atë rastin, ta falenderoj shumë. Sepse është përpjekur jashtëzakonisht shumë për këtë koncert. Edhe donim të kujtonim figurën e shquar, pra Mentor Xhemalin. Kështu që vendosim që të bënim një koncert me këngë të larmishme, klasike, të ndryshme. Edhe kështu që e sollëm. Tu desh kohë tim lidhje të gjitha, le të themi pjesët muzikore për të bërë atë harmonizimin e bukur dhe të mirë, për ta nxjerrë në mënyrën më të mirë të mundshme. Si mendon, sa kohë të desh dhe si ishte ajo faza para përgatitore? U desh një kohë kohë qaj gjatë, sepse donim të cilë një më të mirën. Edhe faza përgatitore ishte shumë e mundimshme, me gjitha të me përpjekin e, si që ta shë, Suzana Turkut, u bëgë gjatë me thjeshtë sepse u përgëtis për edhe detajnë më të vogël. Kështu që ne sollëm edhe një pjesë nga opera e parë shqiptare, opera Amerika, ku aty ka deputuar edhe gjyshi im, ka bërë rolin e gjinit. Edhe kështu që me atë vendosim që ta hapnim koncertin dhe në fund ta mbyllim me këngën epike cilën ai ka kënduar, Heju Male. Edhe ndërkohë un po të lë që ti ndoshta të na japësh një përgjigje nëse do mundesh të performosh qoftë diçka të vogël fare nga gjithë ajo çka u bë atë natë. Mendoje gjatë kohës që ne bëjmë intervista dhe pastaj në fund më thuaj, cilat ishin disa nga figurat që morën pjesë në Tinguj zemre në këtë koncert? Ishte soprana e mirënjohur, soprana Eriona Gjuzeli, edhe baritoni Armando Likaj, gjithashtu koncert maestër Donika Çili, edhe artiste merituar Suzana Turku. Bëjmë një përmbledhje të gjitha sajt që ka përfaqësuar kjo figurë shquar, pra gjyshi juaj në këtë rast. Ju jeni sigurisht e lidhur shpirtërisht me të, keni histori jetësore me këtë figurë, me Mentor Xhemalin. Megjithatë, tani kujtojmë edhe një herë për gjithë ata që janë nostalgjik të kësaj kohe, por dhe për një brez të ri që po rritet, ndoshta me një lloj tjetër muzike dhe rrymë. Kështu që ta kujtojmë pak figurën e tij. Ai ka shumë vërtet. Ka kënduar pjesë, mendoj unë që nuk do t'i vinë më kur Shqipërisë, ashtu si që ka kënduar ai. Ka qenë një bas të shquar, i vlerësuar në gjithë botën. Kështu që nuk di çfarë të them më tepër me atë. Mua ndoshta më takon të flas me superlativa, por jo vetëm mua, por edhe gjithë ata që kanë njohur, ata që kanë dëgjuar, e kanë vlerësuar. Pavarësisht se koha ka qenë e tillë, ka qenë e vështirë etj etj. Ndaj në fakt këtë figurë ngelen kaq madhështore, sepse për te kohës së vështirë, për te gjitha vështirësive që sigurisht ishin pjesë e jetesës së asaj kohe dhe ishin sigurisht gjërat gati në gofitje mbi jetesës, u bë muzikë e këtij niveli që ne krenohemi sot dhe siç e thatë dhe ju, vështirë ti kthehet më me të tillë intensitet, me të tillë forcë. Gati është si krimtaria e Migjenit, që është akoma e gjallë, po vështirë sërish për të rihet më me të njëjtën magji. Besoj se atëherë kam bizotruar një pasion shumë i madh. Pa kushte. Një pasion pa kushte, pa limite. Do të thonë, ne sot i kemi gjitha kushtet, edhe jemi bërë pak sa dembele, kurse ato me gjitha ato kushte të vështira, me çdo gjë shumë të vështirë, janë munduar edhe kanë arritur aty ku i kanë vënë bulën, besoj. E muzikës, letërsisë, absolutisht çdo gjëje, kështu që mezzo soprano apo jo, jeni relativisht në një moshë të re, ju është dashur vite punë dhe studimi për të arritur në këtë titull, më flisni pak për veten, tani më pa superlativa, po me thjeshtësi sepse e di që më emocionohen në këtë rast.
Un kam mbaruar Akademinë e Arteve. Kam studiuar me pedagogë Suzana Frashrin. Edhe më pas që atër është përkudisë për mua pedagogë e mirë njohur paktën për mua, Suzana Turku, dhe të falenderoj shumë. Sepse falësaj jam aty ku jam sot. Kështu që... Ke planet të tjera, nderove gjyshin në mënyrë sigurisht ka që madhështore, ashtu si që aji meriton të, me gjitha të edhe pse vëmëndjat kështë qenë më e zgjeruar mirë, do t'ishte sepse figura tila vlen t'i përkujtojmë për të parë kështu në një tjetër dritë dhe fokus të shkuarën dhe për të qenë më larkë famës drejtë së artmes. Me gjitha të më flitë pak për planet e tua të së artmes. Planet e së artmes janë besë diku nga shtatur, nga shtatori, do kemi një diçka të re, cilën do ta lë surprizë ndoshta, sepse është akoma në projekte sipër, kështu që nuk dua që ta humbasin. Jam të shumta, por që nuk mund të them diçka konkrete. E qartë. Por rritet një brez i mirë kanë përshtypjen, ti ke dalë nga akademia, apo jo, dhe shikon aty, kam patur rastin, në fakt kujtojmë dhe mishë tanë, para pak ditë është një grupi kitaristës, apo jo, në festivalin ndërkombëtar të kitares, dhe shikojmë që aty gjallon, gjithë kohës, është një pjesë shpirtërore e shoqërisë që gjallon, është një universitet, pastaj shtrihen degët e saj nëpër koncerte, nëpër skena, apo jo. Më thuaj pak si eksperiencën tënde, si e ke patur, është më tepër në përkujdesjen dhe tutelën e mirë të këtyre figurave kaq të shquara, siç ishte rasti zonjës Turku apo jo. Akademia e Arteve besoj se është një burim, është një burim i pashtershëm. Vetëm se është shumë e vështirë të studiosh aty, duke qenë kushtet, nuk janë shumë të favorshme etj. Po që besoj për këdo do ngelet një kujtimi paharruar, një shtëpi e parë artit. Duke, ne e fillojmë që të vegjël, e fillojmë që me liceun artistik etj. Po që besoj se aty është vula. Më pas, mbasi mbaron aty vendos më pas do ta vazhdosh, apo jo, do bësh artist, apo jo, është vendimtare, besoj unë. Të janë hapur dyert për skena në Shqipëri? Si është? Është e lehtë apo jo? Njëherë mbaruar Akademinë e Arteve, sa është probabiliteti dhe mundësia që ti të kesh mundësi të shpalosësh talentin tënd, të vesh në skenë, le të themi pjesë që ti do apo të organizosh koncerte të ndryshme? Më thuaj pak të shkallën e vështirësisë. Është pak sa e vështirë. Jemi realistë, është pak sa e vështirë, sepse ne dalim shumë artistë, por që është në kategori të ndryshme dhe është vetëm një institucion. Kështu që është pak sa e vështirë, po që besoj ata e përkrahin talentin, e përkrahin të bukurën, artin, absolutisht çdo gjë. Kështu që unë gjë rastin falenderoj edhe Teatrin e Operës dhe Baletit që më kanë mbështetur goxha, më dha mundësinë që të debutoj në hallin, kështu që absolutisht rasti për të hapur gjitha dyert e mundshme. Megjithatë, në skenat botërore ke patur mundësi ose qoftë ato europiane apo ballkanike, ke patur mundësi të shpalosësh talentin tënd apo të vësh, le të themi, të marrësh eksperiencë, të kesh kontakte me artistë të huaj? Për momentin jo. Un kam qenë në Zvicër, kam bërë një sigurisht, kam qenë në Zvicër, kam bërë një master, shumë të vogël. Më tepër specializim të kuptoj masterclass. E më pas jam rikëtyrë këtu, për para disa kohësh, mora të mimin e parë në Arts Kosova Music Competition në Kosovë, rreth një muaj më parë. Edhe kjo është ajo ku unë duat të arrijë, të deputoj në skenat e botës. Sa nga familja juaj, kanë dalë, le të themi, në tila gjurëm, po ndjekin, le të themi, pasionin dhe atë trashëgimin e mirë që në la Zoti Xhemali? Me thënë të drejtën, në gjëgja e imë, ka pas punuar në korin e Teatrit Operës dhe Baletit. Edhe ai ka qenë vetmi që e ka trashëguar, po deri te kori nuk ka tentuar më tej. Kështu që jam unë ajo, do të thënë e gjithë momendja e familjes time, njerëzve që na njohin është tek unë. Kështu që shpresoj ti nderoj edhe të arrijë gjysmën e asaj që ka arritur gjyshin. Ka një vlerë të madhe sigurisht në gjithë lëmin e kulturës dhe të muzikës në Shqipëri, kujtohet si një ndër figurat më të shquara dhe vlerat e tij gjallojnë fort sot e gjithë kohës. Vetë të dashur të bësh diçka të re, të sillësh diçka të re, si është ky raporti i të pasurit i trashëgimit të mirë, por dhe të çuarit më përpara atë, edhe nëse qoftë pesha që ke ti mbi supe.
kjo është pjesa më e vështirë, me thënë të drejtën, sepse të gjithë të shohin me atë syrin e shikon. Kjo është mbesa e ti, edhe presin, po, do të bëj diçka shumë të madhe. Ndërkohë që ti ke emocionin, ke atë moshën, ke atë pasionin tënd, më kupton? Edhe do të sjellësh gjërat në mënyrën tënde, por ke atë që shikon se do të bëj maksimumin, kupton? Kështu që kjo është pak sa e vështirë. Është goxha e vështirë, por është krenari, është dëshirë, është. Unë uroj ka të përpara. Uroj, kjo është dëshira ime më e madhe. Durojm suksese ty, durojm suksese le të themi arti dhe kulturës në Shqipëri. Pas pak ne kalojm linjën në studio. Megjithatë, jemi të kënaqur që familje të tilla, le të themi që kanë patur një figurë kaq të shjuar dhe që gjithë kombi ndihet krenar për to, vinë me pinjoll të rinj që e çojnë përpara le të themi traditën e mirë, artin dhe vlerat e mira muzikore qofshin ato apo edhe në çdo fush tjetër të artit. Uroj shumë suksese, uroj të të shikoj prapë le të themi në till evente dhe sigurisht prapë në tira intervista. Unë ju falenderoj shumë për mbështetjen që më keni dhënë. Edhe ju falenderoj edhe për këtë intervistë dhe ju uroj gjithë mirat. Faleminderit, ishte kënaqësi. Do të gjithësha me studion, kështu se laqë një mëngjes artistik i dedikuar një figure kaq madhështore të muzikës shqiptare. Jemi shumë të kënaqur në fakt që vazhdon tradita të jetë e gjallë dhe fuqishme, kështu që kjo ka qenë lidhja e radhës. Sigurisht do trajtojmë të tjera tema, qofshin këto sociale apo pjesë e artit, kështu që për sot ne ndahemi këtu. Ju uroj gjithë një ditë të mbarë. Faleminderit Genta. Faleminderit që sot kishim një lidhje artistike ndryshe, duke folur për aktivitete të rëndësishme të cilat natyrshëm er pasere vin tashmë në jetën artistike të vendit dhe pasurohen pa diskutim edhe në One Morning. Megjithatë, kjo ka qenë biseda e parë, le ta quajmë kështu, një bisedë lehtë, e këndshme, e bukur, për të referuar diskutimeve edhe më të rëndësishme. Sikurse kemi thënë edhe në start të këtij transmetimi, sot do t'i referohemi pikërisht të mjedisit për cilin flasim shpeshherë në këtë transmetim, duke parë jo vetëm të bukurat të cilat nuk na mungojnë, por mbi gjitha duke parë sfidat me të cilat mjedisi haset në të përditshmen e realitetit shqiptar. Kështu që do të kemi një diskutim goxha interesant në këtë studio në minutat në vazhdim. Për momentin do të vi muzika e cila herës vjen për të relaksuar edhe për të paraprirë mirëseardhjes së miqve në këtë studio.